Kuksi trembiu pak rivalet për titull pas një fillim sezoni shpërthyese me pikë të plota, por më tepër duke mposhtur menjëherë Partizanin. Starti perfekt i Veri Lendorëve u thye në Loro Buriçi, ku Laçi arriti të marrë një pikë pas barazimit 1-1. Shpëtimturën ndjen Kishardi për atë penalti të mohuar nga gjyqtari i takimit, por nuk e bën dram X-in kundër Laçit. E rëndësishme për të është të mos humbasin, pasi kampionati është i gjatë. Një kampionati është i gjatë, e rëndësishme që ne të vazhdojmë punën dhe të reagojmë, sepse kampionati ka fitore, barazime, por s'dua humbje. Më në fund Laçi tregoi shenjë jete duke marrë pikën e parë në këtë fillim sezoni. Pauza e ardhur nga kombëtarja vjen për Starovën pikërisht në momentin e duhur. Kënaqemi për faktin që luajtëm mirë, luajtëm një pjesë relativisht të madhe kohës, luajtëm ndaj një skuadre më të mirë, që kemi mundësi të bëjmë më të fortat. Edhe ky është një kampionat shumë i fortë, po do kemi kohë të marrim pak frymë mas këtij të gushtit përvelues me 40 gradë, kështu që shpresojmë që edhe lojtarët si skuadra e re që është edhe pa eksperiencë të arrin të rrisin nivelin e tyre për ballukët kampionat të gjatë.